Përshëndetje shikues të dashur të televizionit DAS, me një përshëndetje veçan shkon për juve shikues të emisionit Kush është nder. Po e fillojmë edhe kështu një emision të ri Kush është nder. Unë për momentin gjendem këtu në krye qytet në lagjën Pejton. Ditëlindjen e ka këngëtarja jone Minjo Shyrete Beluli. Ashtu si që do tradita e emisionit Kush është nder, Shyretja nuk di asgjë, do jetë befasi për të për ditëlindjen e saj. Këtu në makinë kam një ëmbëlsir dhe buqetën me lule. Për buqetën me lule një falemderim i veçantë shkon për lulishtën Labi që përkujdeset çdo herë për emisionin Kush është nder me nga një buqetë me lule. E kësaj radhe për ëmbëlsirën është përkujdesur dikush tjetër. Po flas për Sekina Cake, e cila ka përgatitur ëmbëlsirën për ditëlindjen e Shyretës. Pa humbur kohë, un tani do marr ëmbëlsirën si dhe buqetën me lule dhe të shkojmë drejt ndërtesës ku banon Shyretja është këtu afër, edhe ta befasojmë atë për ditëlindjen e saj. Pra si çdo herë tjetër, edhe sot buqeta me lule dhe ëmbëlsira janë këto. Pra shikues të dashur të emisionit Kush është nder, unë tani gjendem këtu pikërisht para derës së këngëtares sonë së Minjo Shyrete Beluli. Unë tani do të rrokas në derë dhe të shoh se kush po e hap derën dhe ta shoh se kush është nder. Mirë dita, përshëndetje, a jeni mirë? Në Floreta prej televizionit DAS, ma emisioni Kush është nder. Ju jeni vajza e Shyretës, a? A jeni mirë? Mami sot e ka ditë lindjen, a? Kemi marrë me javru, a shë shpe? Mirë dita! Urime ditë lindjen! Falem derit! Po të bëllqen për fasia? Po që të mire e në për fasia, falem derit! Shumë mirë pas mi gjithë shumë i sa firtë! Kështë të dashur të emisionit Kush është nder, unë tani më u ambientova këtu në shtëpinë e këngëtares sonë të Minjo Shyrete Beluli. Shyrete nuk e gjetëm vetë, e gjetëm edhe me gjithë familjen e saj këtu së bashku. Shyrete, faleminderit që na pranuat edhe një herë urime ditëlindje. Të lutem pa ta kënaqësi që jeni dhe ju. Pëlqej befasia? Shumë. E kemi realizu me shumë dëshirë, me shumë dashuri kemi marrë drejt juve edhe ashtu që na pritet ju me buzëqesh jemi duke kaluar shumë mirë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe juve. Këto surpriza, këto janë shumë të mira, se janë pak më të veçanta, kështu që edhe njerë ju falenderoj shumë. Unë prej fillimit, kur kemi bo porosin e ëmbëlsirës edhe buqetës me lule, kam pyetur se kush e ka ditëlindjen, thashë ka Shyrete e Beluli. Pa e kishë më se a festojnë, e isë po plakët. Valla se ti na pifestojmë ditëlindjet, po për një vit po plakëmi, po ishala plakëmi që me bota, është jeta kështu e ka. Shyrete, me që është ditëlindja juj, ne do flasim vetëm për ditëlindjet. Unë fillimisht kisha pas dëshirë me folë pak për ditëlindjet kur ju keni qenë e rinë, është ta prej kur që e mban vetën me, si e ke festu ditëlindjen edhe me na folë pak për atë kohë, se në atë kohë ditëlindja ka pas një tjetër, qysh me thonë ka pas një tjetër kohë, ta është të kretë ndryshe, dhe me thonë nuk jam festu njëjtë si kur sa. Ashtë të vërtejtë. Festimi ditëlindjes, dhe me thonë ditëlindjeve në përgjithsi, ndoshta kohë të fundit është ma në modë, qysh me thonë, si sa për para. Kur kemi pas ditëlindjet, flasë për veti, para sa viteve, si e re, si e vogël, si nxënëse. E kemi dita ditë që kemi ditëlindjen, ndoshta një dhuratë simbolike për i prindve, jo diçka ma shumë, se thjeshtë ndoshta edhe vendi ka qenë aty edhe rrethi sa ju ka kushtu shumë rëndësi ditëlindjeve, jo si kur tash. Ndoshta pej prindve e kom pas dhuratat vogla, simbolike, pej e di që nanas spaku kur e kom pas ditëlindjen nëse s'ka muj diçka ma tje për me bon, edhe një pite ma shumë e ka qitë për drekë. Do me thonë shajt që unë e kom pas ditëlindjen atë ditë, po. Kështu që e the edhe vetë nuk ka qenë ku asi kur tani mi kushtu shumë rëndësi ditëlindjeve, po mirë është ashtë po më pëlqenë, do me thonë që mirën edhe antarë të familjes edhe rrethje dhe shoqënia, se të bojnë atë ditë s'paku ndjesh pak ma veçantë, pak ma ndryshe se ditëve tjera.
Interesant, në atë kohë, domethënë ka qenë krejtësisht më ndryshe se sa sot. Po tash nëse flasim për këtë periudhën sot, prej kur ditëlindja juaj është bën është më e veçantë, më e mirë. Po nuk e di tash to vitet e fundit edhe mediat pi bojnë të vetat edhe këto portalet po të rrin gati edhe mos me dashti me bo publike ato veç po bojnë, po pe marrin vesh. Kështu që për mua është një ditë e zakonshme, si çdo ditë tjetër. Uroj për veti që veç ta kem shëndetin edhe suksesin bashkë me familjen time edhe kur gjamash. Dhe të flasim pak edhe për dhuratat. Me siguri keni pranu dhuratat shumëta që sa vite, do me thonë keni pranu dhurata si prej familje, si prej bashortit, si prej adhuruzve t'juj që e pëlqenë muzikën e jujtë. Unë të dhejat në aftisje pak për dhurata. Qka do veqoje për shemëll nga dhurata dhe bashortit t'juj lullit? Ato fillimet e para, ato shta kur ju keni fillu me qemë bashkë, cilat kanë qemë ndër dhuratat e para për ditëlindja? Po, ka qenë, ndoshta kisha me vequ si ditëlindje të parë që jemi njoftën me lullin, ka ble dy bluza. Njëna ka qenë e bardhë dhe njëna ka qenë ashtu ngjyrë krem, ashtu s'muj me definu afërsisht. Ma ndej tjera kanë qenë, jo ko me ditë sa, jo që s'kanë qenë të mira, por nuk e kanë pas rëndësin si kur dhurata e parë, kur ka qenë, po edhe ka vazhdu edhe të me thonë ndej tash, ende me dhurata. Kam pas dhurata shumë, pej familjes, pej shoqnis, pej adhuruzve, pej gjithve. Nuk kisha mujt me vequ as një nëse gjithë dhurat e ka vlerën e vetë, kështu që për mu janë gjitha të mirat, që ka do që kanë qenë, ato janë të veçanta. Kështu që s'kisha mujt me vequ ndo njenën për ty nëse, se cila e ka vlerën e vetë. I falenderoj shumë gjitha ta që kujdesen, spaku me ta uru, me një fjalë të mirë, me një urim të mirë, ajo është ma e rëndësishme, se qëfar do dhurate me vlerë. Së po të shë, jeni njëri madhë, një këngëtare madhë dhe keni një rrëth madhë dhe njërës shumë që ju dojnë juve dhe natyrisht që për një njëri si ju për kujdesen edhe për ditët e veçanta atyuja. Po tash po më intereson me ditë ju, sa i kushtoni rëndësi ditëlindjeve tjera, ditëlindjeve të njerëzve tjuj të veçantë. Po edhe unë mundohëm mos mi anashkalu dhe mos mi harru, edhe pse me angazhime tona jemi qaq të ngarkum, sa që ndoshta ditët e veçanta mi kujtojnë edhe fëmijët edhe dikush tjetër, ose i kam të regjistrum, se është e pamundur mi kujtu gjitha ditëlindjet e miqve, ka kam shoqni rreth i gjan, mirë po mundohëm që t'jem shumë e kujdesshme, asa mundëm, që s'paku bile, edhe nëse s'muj me shku me vizitu, s'paku një urim përmes telefonit, apo mënyra tjera si me i uru. Me siguri njerëzit vetë se kam fillu me ju uru ditëlindjen, mirë po nime që jemi janor të parat më nxezi, këtë është pak sa herë, keni bëndo një plan gjatë kësaj dite, do dini diku apo do e po sigurisht gjatë dite sot me poresi mu bo bashkë gjithë edhe vajzat tjera, mesa tjera kur të vinë edhe nusja, nonën e kam këtu, edhe mendojmë me pas një drek ashtu me familje të ngushtë. Shopin besoj se kemi me kalu mirë. Këto janë planet për ditën e ju i sot, po, ashtu po mendojmë. Ne ashtu që shëdoj emisioni kush është ndirë mirë, po që shëdoj dhe zakoni i ditëlindjes, nuk kemi ardhë pa dhurata, kemi këtu një buqet me lule të cilën e ka dhuru lulishtja Alavit për juve. Shumë falemderit, mjafton prezenca, shumë e mirë, mjafton prezenca juaj këtu si televizion që kemi tregu kujdesin dhe respektin ndaj me, dhe falemderit shumë falemderit. E këtu kemi edhe një ëmbëlsirë. Është kjo ëmbëlsirë cilën e ka përgatitur Sekina Kejt, mund ka pëlqyer si e kom pa, edhe s'po dyshoj që... Shumë e mirë, shumë, falemderit shumë. E me që jemi këtu bashkë me familjen e juj, unë e tani do të ftoj ty me prej këtë ëmbëlsirë edhe ta shijojmë së bashku. Unë do t'a prej, po do t'i tham një linës, kjo ka qef shumë, unë do t'i rrëngat, kjo është mesa e vogla, po, e kjo do t'a pres tortën për mu. Pra shikues të emisionit Kush është nderë, tani erdhe kjo pjesa kulminante, them ashtu, e ditëlindjes së Shyreteve Lulit. Është ëmbëlsira edhe Shyreten tani po e ftoj me e prej. Po Shyretja don me e prej së bashku me mbesën, a? Po se kjo ka qef shumë. Ka qef kjo. Rregullin i ftoj me e prej këtë ëmbëlsirë dhe ta shijojmë gjithë së bashku.
shikues të dashur të emisionit Kush është Dere, këtu së bashku me mua tani është nëna e këngëtare son të minjohë Shyrejt e Belurit, Sonja Sahide. Sonja Sahide, përshëndetje. Përshëndetje. Sonja Sahide, sot dhe ka ditëlindjen Shyrejtja. Ju jeni ajo që e keni sjell njët edhe më thëmë, do shta ajo që keni bërë që Shyrejtja sot me festu ditëlindjen e saj. Ma herët Shyrejtja na tregoj se si e ka festu ditëlindjen kur ka qenë shumë e vogël, na tregoj që keni qitë ndoshta një pite ma shumë në atë kom familjen e ju. Unë kësha pas shëf, ju me ndoha një eksperiencë me neve se amboni me ndoni ditëlindjet Shyrejtës, kur ka qenë shumë e vogël. Na kemi bom ditëlindjen, po atëhera konë pak ma nërëshe, ma ka lablake, ma a ke posa jo, a sene nësh, a po me festu po, e kemi festu pe vëzhlimit. Ja keni festu ditëlindje. Për posa ti rastit që përmendi Zonja Shyrejtë që keni bo një pite ma shumë. Ma shumë. Ka ndonjë gjë tjetër që kështë dash me e cik? Qyshja që e qmi, ato thoshën përse me edhe një qitet ma shumë, po ditëlindje një ka Shyrejtë. Po, e të që e qmi një ma shumë, që e ka ditëlindje. Ashen të minja, ashen shuqet, ashen. Që shtu atëhera o kanën. Pa, po më tregon tash të Shyrejtja sa është për kujdes për ditëlindjet e juja. Ju ka bo ndonjë dhurat apo ndonjë befasi? Qyshi, jo. Na tregon ndonjë? Smohen men, bili kjo të festuet, po viç kur e pashmi. Po, jo, po, qyshi, shumë, bili. Edhe, po më tregon se cila ditëlindjet ka pëlqy ma shumë që Shyrejtja është për kujdes me ju gzu apo me ju sjell ndonjë dhurat? Cilët, pës për di cilën me thonë, tama që është të mira. Gjitha të mira. Gjitha të mira. E me që sot Shyrejtja ka ditëlindjen, unë e kësha dash që ju me e bu një urim Shyrejtës këto me që keni edhe për balë. Cilë është urimi juaj për binë juaj me që e ka ditëlindje sot? Urimi kësajna, më konë shnosh e mirë, me krejt, me familit vete, me djeme, me krejt, shnetin me janon zotet marën, qaja është. Kjo është urimi ime. E ju një. Po pëlqen edhe unë po ju bashkan gjitna. Falem derit. Po të gjitha ditëlindjet e Shyrejtit janë të veçanta. Po për një përparësi më të madhe e kom në shtëpi unë se i kom 5 këshilltarë. 5,000, vetëm jë dho signalin, ata vendosin, se nuk e veç paguj, kështu që problemin e kom tjekët. Do më thonë, ata e din shienë, nonës, unë e thonë, okej, okay, qëka të thonë një, si të binë ata, do më thonë edhe unë e zjedhë, do më thonë, në ka ndodhë një herë aty, jëmë dollë vetë e kom morë, do më thonë, kom ble, që pa mërësisht, a i ka pëllqy, se ka pëllqy, kërja kom prunë, a i për të ka qenë shumë i mirë. Pej, sovjet, jemë bashk, gjithë me 20 datën, 28 gusht e kom ditëlindjen. Çdo herë kena qëllu në përdasma dhe gjithë ka kënu për mu për ditëlindje. Unë e të më dhënë gjithë kom pas fest. Gjithë e pas kem po, të më dhënë për mu, po live, kom me mu. Tash, në varsesh pej momentit në qëfar dasme kom qëllu, pak, ja ka pas ma shumë musafet, ja ma paket, po kur njëti në restoran. Te, unë po të shoqë që po e mbanë telefonin në dorë edhe gjatë tërë kohës veç po dridhë, me siguri që po, me qëtë edhe njësë që adhuroj muzikë në juve që kanë fillu me uru për ditëlindja. Po, sigurisht, i falenderoj gjithë ata që më kanë shkru. Ma kanë uru ditëlindjen, faleminderit shumë. I përshëndes gjithë për kujdesin së pari që e kanë tregu, për respektin. Ju uroj edhe une gjithat mira, gjithat ata që kanë uru. Shumë mirë. E me që po e mbanë telefonin dur në tani përftoj me e buna një selfie dhe me e mbajtë si kujtim po. Saj e ditëlindje t'juj. Po. Që edhe kjo ditëlindje e patat veçantin e dhe po me ndoj ashtu. Faleminderit, po pa tjetër, a po na e bënë lulti një fotografi ma? Po e ftojmë lullin me po. Që është në skaj atje. Hajde lull bëna i ti mani. Hajde zonë, dalim një foto. Shyrejtë jemi në fund të emisionit Kush është Nderi, unë edhe njerë po të falemderoj që na pranut me që ishte befasi se ndoshta ka arë shumë befasi dhe mi po shumë mirë që të gjetëm të bashkë edhe ishte gjithë vetëse
duke e festur dhe ditlindin e jujt. Faleminderit shumë dhe njerë edhe po duhe dhe njerë me ta uru ditlindjan, në ishala ki jetë gjatë, lumëtur edhe shëndet. Shumë sukses, mos ta arrojt. Ka qenë deri sot, kam e vartu me qenë Spotify. Shumë faleminderit edhe njëherë televizionit juj, ju dëshiroj sukses edhe pun të mbarë. Faleminderit shumë që keni të regu respekt për mu dhe familjen time. Jemi të mirë sa ardhur çdo herë, çdo kohë. E meritoni, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.